Edhe në është thonë që seanca fillon në ora 3. 45 minuta vanes. Edhe nuk ka asë një arsytim, së di këta pajton këta kolegë tjerë, veç kjo i bjen na bëjmë qka dom edhe kur dom. Me gjatë e kjo është një parlament edhe do t'i përmbajmë një regullë, ose s'paku të regoni që s'donim ju përmbajt regullet edhe si cili prej nesh le djenë bashkë kur dojnë. Ne në pikën para kësaj bisedum për programin e kuvend për bese e keni obligim një herë ju bashkë me nën kryetartë një kërku falje këtyne kolegve t'juaj depotet për këto vonesa. Qysh disa ditë ma heret e këmë autorizu tek nën kryetartë me vazhdu me për këtë seancë dhe të regoj shumë sinqert, unë isha në takim e këmë dërprej takimi vetë përshka kësaj. Përveç agenda që i kemi në seanca, një të në kohë po do të mi taku në kohë dhe roli si kryetari i kuvendit edhe personalitetet ndryshme cilat vinë pikrish për kuvendin vizit të kryetari i kuvendit. Kjo ka qenë arsye, e pash se asë në kryetari Aliti, asë në kryetari Shala, nuk pas ka në ardhë, kur ka qenë pauza, bilis këm qenë asfare i njëftumë. Po kini drejt plëcishtë, më vjen keqë për këtë situatë cila ka ndullë. Me zidat në rastet tjera, zonja Aida qenë ka këtu në kryetartë, po ku qenë ka zotrisimisë, me marë me njerë, nuk ka qka pretë që është autorizim edhe publik. 15 minuta pritet, jo, 15 minuta pritet, ka paralejmërim në administratë, moment kur s'ka paralejmërim, si sot, ka mund venej deputet edhe një orë, dy. Kur ka paralejmërim, o që është tjetër, se kryetari kuvendi e merë përgjithsin vetë dhe arsyton vonisat. Po sot fare s'ka qene parashikun se mund t'isha one në dhejqen e seancës.